Përshëndetje të dashur shikues të radiotelevizionit Albse. Siç do natë edhe sonte në intervistat speciale kemi zotëri Fatmir Azemi. Fatmir Azemi nënkryetar i Kuvendit Komunal të qytetit të Llandëshunës. Fatmir, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Nga vjen Fatmir Azemi? Unë vim nga qyteti i Mitrovicës. Shpërngulëm vitin 1994. Së pari më rrim këtu në Suedin një qytet të quajtur Sandviken. Aty ishëm 4-5 muaj, mandej na transferuan diku në veri. Jetum 2 vite në një qytet të quajtur Manberje. Prej andej, diku në vitin 96, atëherë u shpërngulëm në Llandëshkrunë. Prej atëherë jetoj në Llandëshkrunë. Ishit vetëm apo me familje? Me familje. Kisha 2 fëmijë kur erdha në Suedi, tani kam 3. Një fëmijë lindin në pjesën e veriut të Suedisë. Në qytetin e Llandëshkrunës erdhe bashkë me të 3 fëmijët. Cilat ishin hapat e para në qytetin e Llandëshkrunës? Hapat e para ishin mësimi gjuhës suedeze. Edhe pse na çalonin pak me gjuhën, diçka dinim, po prapë se prapë ish primare të njohësh gjuhën. Pastaj shkum disa kurse për gjuhë, po nuk na mbajtë në atë gjatë edhe na dëbun për jasaj shkollë, se qa di unë tha, niveli është i lartë, nuk bën me vazhdu këtu, duhet shkojsh një shkollim më të lartë, po për shku në shkollim më të lartë, ishtë do është të huazësh mjetë, unë si familjar, tre fëmija, se ju frigojshë pak huazime, kështu që thash po zgjedh një rrugë tjetër, thash do shkoj dikun provoj punësuam dikun. Pastaj vazhdova, ishte një projekt dikun i quajtur për veprimtari private. Starta Ege, ti thonë në gjuhën. Ishim në atë projektin aty dhe gjatë kohës në projekt kishte plan, do të thotë të bëhet vizitimi i fabrikave, i institucioneve, edhe të shojmë si shoqëria suedeze funksionon. Shkonim në për institucionet ndryshme, një për institucioneve që ne i vizitum, ishte edhe një bankë, banka me madhe Suedi, quat Swedbank, edhe aty ishim për një vizit. Aty në drejtori i bankës në mban një ligjerat, cilat kredi i kanë qëfar punë e bojnë banka. Në fund të ligjeratës, thot, a ka dikur pyetje? Bërë disa pyetje, ta shumë kom nevojë për disa pyetje. Edhe në fund për më pyetje, që shje informum, pëse po din mi bo këtë pyetje. Thash po, me profesion jam ekonomist, me intereson, thash, ekonomia në Suedi, thash, nuk ka dalim, ku di qarë se ne e këna mësue ekonominë e planit, të është ekonomia tregut, sistemi socialist me sistemi kapitalist. Po, thash, jo më interesum me pa, thash, që është funksionon banka, sistemi bankarë Suedi. Mirë, thash, ditën e mirë, unë damë. Dhe më tonë, kjo ishte dhe qelsi që ty u futë si punëtor i bankës suedeze? Ishte viti 99, vidim kjo më kujtohet me luftën tanë edhe mas luftës Kosovës 99, dikon në ngusht, kur e banëm atë vizit, mirë po mas 2-3 javë, dikon në ashtu, a i drejtori i bankës i banë i telefonat kësaj shefices, asaj që ishte përgjec për kitë projektin une ku vjesha, thot ai quni, thot që ishte interesum për bankë, që ose dëshiran, thot mundet me arë një dy javë, me pa, thot, si funksionan. Edhe më tha, Fatmir, thot, nga kanë lajmru ato prej bankë, dhe në që ose dëshiran, mundet shta me pas qasja aty në sistemin e tynë. O, po, ta pa dëshiraj, ta shumë, ajo është edhe qëllimi jam. Shkova aty një dy javë, pa të thamë drejten, nuk kisha dërje. Dy herë u ktheva në shpinë, mos dhe isha me shku se Suedesë, jo njerëzit që ndihmojnë mirë, po disa institucione ka qenë pak se e vështirë me dëpërtu. I bëjshan dhe i pytje, lesës ma jep ke përgjegjen, po ma këta ishin edhe shpinë. Edhe tash që ka ndodhë, i thash bashkëshorë të thash nuk shkoj mu aty. Thash nuk jam një njeri që, po tha pëse shkon, tha mami e shko që aty, ato tardrat, na i quim ato takasës, kompenzimit për tardra,
Tha i merë, si t'jesh aty në bankë, si mos t'jesh aty. Hajtë vazhdova, thashtë, du me ndëgju grunë. Edhe, ashtu vazhdova, ashtu shkova, po mas një 3-4 jave, ajo drejtori i thot, e detyron një grua, të thot, a kini mësu Fatmirin me qka në i landë bankarë, diçka thot, jo, po thot, fillani me testu, diçka me mësu. Edhe më thot, ajo thot, sot, thot, një grua, një tash janë pensionume, ato, thot, do të mësoj, qarkullimin e pagesat jashme. Thot, po tash, po këtë e dijone, thot, po ku e din ti nuk i jasë kartel, thot, për mu kyqë sistemin tonë. Thash, huazojmë kartelën tonë, po kyqëm sistem, thash, unë e du me regjistru një qarkullim pagesë. Thash edhe ajo, ashtu veprum, u befasova, thash, për ti asë njerë s'ke pas qa, thash, po në danë ku onë, kom qëndru këtu, kom qenë pas te edhe, që shke punu ti, ata do të ti ki interesim, tha, ti esh këtu, thash, atë qëse si. Për mbramin, ajo, thash, asaj drejtore, thash, s'fata nevoj me mësu, kjo i ditë të këtu. Ajo më ftoj mandi në zyre. Tha i interesun me punu, tash po shumë një më interesun. Hajt. Ashtu vazhdova, deri me 31 dhjetor, me 1 janar, morat punë për hershme. 1 janar të cilit vit? 2000. 1 janar të vitit 2000. Ke qenë punëtori i bankës suedeze deri në vitin 2018? Pa, deri me 7 janar 2019, faktikisht. 2019? Pa. Me i fjallë 19 vite? 19 vite, pak më të qashtë. Kur ke fillu në punën në bankën suedeze, a ka qenë i vetëm i huaj, apo ka pas të huaj edhe tjerët? Ja, i vetëm i kom, jo vetëm në atë bankë, po edhe në kitë qarkën ku jetojmë, na, se e kam atë katalogun, kur bëjshëm atë kyqen sistemi bankarë, në ja, i vetëm i kom qenë, vetëm i kom qenë. Gjatë këtëre 19 viteve, a kështë mujtë më në nda një kohë kur ke qenë i rezikun dhe i herë në bankë, ose ka qenë momenti më i keqë i ytë? Po, i kam 3 momente. Gjatë jetës simen, gjatë punës simen bankë, 3 herë kom qenë i sulmum fizikisht. Dhe më thonë, plaçkitje të bankës. Po, 2 herat e para nuk kom qenë i rezikun personalisht. Me gjithse, kom qenë prezent. Herën e tretë, kom qenë vetëm. Dhe më thonë, i kom pasë të... Plaçkitje drejt për drejt në bankë? Drejt për drejt në bankë, 2 revolje i kom pasë që të në gjoksin tim. Prej 2 anëve, 2 personë. Po mirë, ato e kam kry punën e vete, une e kom kry obligimin tem, i kom... I ke shërbys, sigurisht? Pa, i kom shërbys, absolutikisht, është regullë bankarë. Branda ligjit është? Pa. Është lëndu nëherë në antari bankës gjatë grabitjeve të këtyre trijorëve? Po, ka person, për shumë, atë ditë kur ka ndodhe e plaçkitja, mos ka orë në punë kur, asë njerë. Pëse është një traumë, pa më varësisht kusht je, qka je. Së kumë qeni njeri që jëmë frigu, diqka mirë, po prej asoj ditës, po ndodhin, i ndryshan njeri vetit e veta, a i kumë byllë dhomat, a i kumë byllë shpina, nuk është e lehtë, përjetuat sepse ato mund t'jenë personat cilët janë të varur për i diqka që kushtoni shumë formale. A janë kapë këta personat që e kanë vjetë bankë? Po prapë i kanë liru përshkak se ato kanë qenë të masku. Të më thonë, nuk kanë pasë fakte maksimale si që në proceset juridike. Me gjithë se ato dyshimet i kanë pasë të njerëzit e duhur. Mu me intereson shumë, jo vetë mu, po besoj që edhe publikut, a thu kanë qenë vendor, apo kanë qenë t'jashtëm? Ja, kanë qenë t'jashtëm, se në gjatë procesit plaçkitjes, i kumë dëgju 2 fjallë arabe. Në më thonë, ata kanë komuniku me zveti. Arabisht. Arabisht. Në bankën suedeze, cilët ka qenë detyra tua për këto 19 vite? Ka qenë të ndryshme, po... Nga një punonjës i thjeshtë, deri në... Pa. Po, kum pasë role, për shemë, përgjesi pas taj sigurisë në bankë, kum pasë përgjesi të sindikatës, kum qenë sekretari sindikatës në bankë, kum pasë përgjesi për
objektin e bankës për shembull aty, sepse edhe logjikisht kum jetu shumë afër bankës, mandej do gjëra kanë qenë të lidhura ashtu për lokalitetin ku jetoj. Pra aty mirë, po përgjithsisht mirë. Ka vitet mira, ka punë mira, ka detyra prej më të ndryshme. Deri tash në kohën e fundit kur ne shumicën e punëve bankare i bëjmë në mënyrë digjitale. Landskrona dihet që është qyteti i tuajve më tepër. Po. A ke pas probleme edhe jashtë objektit bankës me ndonjë person? Por shkak a e ka menduar që ti nuk i ke kryer detyrat tua? Ja, asnjëherë. Ja, asnjëherë. Përkundrazi. Përkundrazi. Sepse ti ke qenë shumë i mirë me gjithë. Pa. Shumë mirë kum kalu kurrë. Asnjëherë në jetën time nuk kum pas në kacafytje apo një si quaj një dikush kërsnim apo diçka të asnjëherë. Ja. Mirë. Fatmir Azemi, përveç që ka punuar 19 vite në bankën suedeze, është hera e dytë që kandidon në komunën e Landskronës. Tani je edhe nën kryetari i kësaj komune. Si kanë qenë sfidat? Që të jesh njeriu i dytë i votuar në radhët e socialdemokratëve në Landskronë. Me iniciativën e një shoku tim, unë u kyqa në të Partia Socialdemokratë në Landskronë, për arsye të jeshta se ajo parti në përgjishke mas të e përmi edhe, i trajton problemet e të hujve, i trajton njerëzit, barabart, pavarësisht për nga i vijin që farase i takojnë. Edhe, ky vendosim, shokojm, tha je i vedishëm për autoritetin që kjenë në qytet. Thash mirë, kam respekt, thash nuk e kuptoj pëse, tha pëse nuk e shfrytëzon ma te për këtë afinitet të onë, thash në qëfar aspekti me ndonë, të kyqesh në parti të këni. Edhe ashtu veprove, në dëgjova ta dhe u kyqe aty, po, kom pas respekt veçan, me njëherë mas një kohet shkurt, në parti, në qytetin tem, jam nën kryetarë, më gjellë nën kryetarë. Më posti në mandatin e kalu, misha nën kryetarë i partisë. Pastaj u avancova edhe në kryesin e kuvendit komunal. Kryesin e kuvendit komunal isha dy mandate, në këshillë ekzekutiv. Edhe në mandatin e kalu, isha kandidat për këshilltar, mirë po, nuk e ndija vetën as të sigurt, sepse nuk isha përvojë politike. Mandatin e kalum tash, në 2018, isha njeriu i dytë më i votuar në qytetin e Landskronës, edhe, them drejtën, gazetarë, disa për gazetarëve, do t'i bëjmë disa pyetje, thotë, a i thotë që ka mas të e përmi vota prej Partisë Liberale, ku punon? Tash ai punon në kuvendin komunal. Është komunal rrëzë e qënë. Tho po aji që është që ka mas shumë të vota prej moderatëve. Tho alaj, thash edhaj punan në komunë. Po aji që është prej milje partijës, ku punan aji? Thash edhaj që ka mas të edhaj në komunë. Tho sfere demokratën a këto që janë partitë nacionaliste. Thash po edhaj në komunë. Tho po ti tha ke mas të e përmi vota prej socialdemokratëve në qytetit Landskronës. Pse punan në bankë? Thash, po ti duhet ja bësh pyetjen, thash, kolegëve të mi, partijës të të. Mirë po, tha, ja, duhet konkurojsh këto. Pas taj konkurova aty, edhe deportova deri këtu ku kom arë tash, për tash jam nën kryetari i kuvendit komunal në Landskronë, po edhe njëherë këshiltar i përkas opozitës. Fatmir, sa është e vështirë me qenë nën kryetari një komune në një shtetë të hujë? Ndëse bëjmë disa paralele, prapë se prapë mund të themë se nuk është aq edhe e vështirë, në aspektin se mund diskutojmë, mund ngrindemi në disa gjanëm, nuk pajtojmë, mirë po si dalëm prej ati debati, jemi shokë prapë. Për marrë një shembull konkret. Me fjallë nuk ka i natët politikë? Nuk ka i natët, nuk ka absolutikisht. Sigurisht që ata që udhëheqin i kanë planet e veta, i kanë prioritetet e veta, po une si opozit, prapë se prapë e ndi vetën të lirë, nuk e ndi vetën të kufizumë diqë kandidatës. Për marë shembul, kër u stacionohë atë në kuvend komunal,
ditët e para ato erdha i kryetari i kuvendit komunal, që është kundështar politik i fort i joni, morë shkum në hotel në Drek, në qarosin në Drek, kështu në dëshiroj mirë se ardhje, që nuk është aqë dhe zakonshme të këne, të parti tonë politike. Edhe pa kur farinati, absolutikisht. Plus, unë tha, se hakve i ke shpreje, tha, na e ke qenë një dritare shumë të madhe, tha, në komunën dhe në skomunës. Pse? Tha, me stacionimin të në. Tha, se pak njohëm, kishëm pak kontakte edhe maheret në, tha, nuk je i vështirë me pas... Nuk je i vështirë si bashkëpunëtorë? Ja, ja, me bashkëpunu edhe me pas dialogjet ndryshme. Tha, pse po më thoni, kështu, tha, se para arsë si tu, tha, këna pas disa, ku ta dijon në do, falë. Fërkime që a ditë, thamë. Cële ka qenë detyre e pare jote që e ke marrë si nën kryetarë në Landskrun? Po, si nën kryetarë në Landskrun kemi pas një thëmë arenë sportivë që është ndërtu, edhe ka të i kalu atë bugjetin e para panë, dikun për 12 milion kronë. Kuvendi komunal e ka dëbu, dhe më thonë e ka largue, shefin kryesor, mirë po, pyetje janë parat. 12 milion ka shku shumë largë bugjetit. E kemi pas diskutimet për rrëth, ose qashtja ka qenë e kësaj arenës sportive. Edhe punë e revizorve, sa kanë arritë dhe sa kanë vëzhguat punën e tyne. E ardhë një ajote në kuvendin komunal. Cilat janë projektet e radhës? Unë mendoj se si opozit duhet, apo duhet apo nuk duhet, është e natyres tonë si opozit ti kundështojmë vendimet të cilat neve nuk në konvenojmë. Njëra prej atyre, për shemull, në këshillin ekzekutiv, me një prill, u morë vendimi që gjitha organizatat themelore të komunës, sepse këtu komunë është një shoqëri aksionare. Edhe tash i ka organizatat themelore të vetë, në ato duhet që drejtori edhe apo udhëhesi tjetë prej këshillit i emrum prej këshillit ekzekutiv. Këta, apo pozita, e ndërpreu këtë radit, të ja jem vetit atë pozicion, edhe tha prej tash, tha këshili nuk do t'i zgjedh ta persona, po do t'i zgjedhim ato vetë, organizatat themelore. Edhe ne kundështu. Unë edhe në fillim, kam qenë i thari asaj që, gjitha erë kom thonë që, ne duhet t'i paraqesim ato obligimet tona dhe ato mos pajtimet tona. Paknacit. Paknacit, absolutikisht. Ne duhet i paraqesim, duhet kundështojmë, edhe duhet të ankuemi. Po ma tutje, së më pëlqenë disa debate për shemull të në këshillë ekzekutiv, kur ishim në pytje këtu, prej në organizatat të meliore, për gjitha organizatat të meliore, u bëjke votimi. Edhe tash në asë i socialdemokrat votimin. Po votimi ishte para 2 minuta, tash gjasat që me ndruat atë ekuilibrin me styre dhe nes ishë shumë e vogël, pas ta i shkoj kënë votim gjitha herë. Unë e i kundërshtovë ata bashkëpunëtorët e mi politikë, se thash, nëse nuk muj me fitue në rondin e parë, atëherë veç përsëritë. Dhe më thonë, është me rëndësi si opozit me i tregu qëllime tona, me i paracit vizionet tona. Pas taj ato opozita, qëka të qyrë të ndosa, është e tyre. Pas ti mandati, ku është vetëm? Po, pas ti mandati, mendoj se dhe planifikoj se do të bëhem pak ma kompetent, do të marrë ma shumë përvoj, mendoj, edhe synoj që një dit jem antar i parlamentit suedez. Të uroj suksese. Faleminderit. Pra, shikues të nderuar, ishim bashkë me Fatmir Azemin, nën kryetarin e kuvendit komunal të Landskrunës, që synon edhe parlamentin suedez. Këtu dohemi bashkë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.